Aktori turk mbështet Shqipërinë pas shkundjes nga tërmeti fuqishëm I ditës së sotme. Aktori turk Tolganca Isman, I njohur te shqiptarët si Çenari, ka përkrahur shqiptarët për fatkeqësinë natyrore që ka ndodhur në orët e hershme të mëngjesit në Shqipëri. Me ty Shqipëri, shkruan ai në fotografinë që ka shpërndarë në llogarinë e tij në Instagram.